Të ulur një tryez për të diskutuar për luftën kundra terrorizmit, e ngarkuara me punë e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Leila Monses Onesh, së bashku me drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu, kanë folur për punën e mirë që ka bërë policia shqiptare në luftën kundra terrorizmit. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në fjalën e saj, foli edhe për arrestimin e Bledar Ibrahimit, profesorit nga qyteti Elbasanit, që ishte betuar si ushtari ISIS, si një tregues që flet për një punë cilësore nga ana e policisë. Institucionet shqiptare kanë bërë një punë mbreslënëse gjatë viteve të fundit në ndërtimin e kapaciteteve të tyre për të luftuar terrorizmin. Kohet të fundit, policia e Shtetit Shqiptar arrestoi një individ të rrezikshëm të lidhur me terrorizëm. Drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit Veliu u shpreh se është bërë një punë e mirë në luftën kundra terrorizmit. Analistët vlerësojnë se ekstremistët do të kërkojnë për një miks platformash online. Ndaj, fuqizimi i strukturave tona me profesionistë të teknologjisë dhe informacionit, të krimit kibernetik, trajnimet e specializimit e agentëve e specialistëve të antiterrorit do të krijojnë një ambient të pafavorshëm në Shqipëri për terrorizmin dhe ekstremizmin e dhunshëm. Në përmbyllje të fjalës së tij, Ardi Veliu bën thirrje të gjithë prindërve që të bashkëpunojnë me policinë nëse kanë dyshime që fëmia i tyre ndjek në rrjetet sociale një faqe me përmbajtje terroriste.